Kanë mjaftuar vetëm pak minuta shi që rrugët e qytetit të Beratit të zhytën në ujë, duke përmbytur pjesën më të madhe të qytetit. Fshati Kroqish në komunën Maqallar të Dibrës shtrihet poshtë bjeshkëve dhe është një fshat i zhvilluar, ku më së miri tregojnë shtëpitë e bukura të ndërtuara, por edhe fermat e ngritura prej tyre. E vetmja gjë që i mungon kësaj bukurie të natyrës janë 500 metra rrugë. Rruga një me një vend të vo, me një vend kam betë. Më të marë votat i bëjnë të ponë hamar, ku se shtetë zë bëjnë kur gjo. A i ku fajet tonë, a i ka fajet hajtë mori, shkon me matin të poshtë, a ku që i ka, bere dhe mend taj. Është përkujtuar në qytetin e Gramshit në një ceremoni të konceptuar ndryshe nga bashkia e qytetit, 70 vjetori çlirimit nga okupatorët nazifashist. Përmes aktiviteteve sportive dhe koncerteve muzikore, veteranët kanë dhëruar ata që dhanë jetën dhe luftuan për të ardhur liria dhe demokracia. Ka qenë një nismë e një grupi artistëve profesionistë por të rinj, të organizonim një event gjithë përfshirës, ku përfshiheshin moshat e vogla deri tek pensionistët, që shpesh herë janë të harruar. Eventi përfshin ture basketbolli, futbolli. Ky është shëngjini i kësaj vere, ku krahas bukurive natyrore kthehet çdo mbrëmje në një spektakël të vërtetë. Organizatorët janë të mendimit se kjo tendenca vjen edhe rrit interesimin e qytetarëve, vizitorëve dhe turistëve. Ka shumë vizitor, ka shumë familjar, ka shumë njerëz që i frekuentojnë këtë vend sepse njerëzit e thjesht, normal, familjar, do një qetësi absolute.